Shikues nëruar, ju përshëndezon, jemi së bashku me lajmet kryesore. Shurti ka cektuar gjyqtare e Floriera Davidi ishtë të marë në shqyrtim në seancën para preke dosjen Partizani. Berisha dhe Maltezia guzohen për korupcion, ndërsa i Pandeur është marë edhe ndërtuesi Fatmir Bektashi. Shurti ka cektuar gjyqtare e Floriera Davidi ishtë të marë në shqyrtim në seancën para preke dosjen Partizani, ku SPA ka marë të Pandeur Sali Berishën. Dhe ndërën ti a marë Maltezin dhe tre persona të tjerë. Berisha dhe Maltezi akuzohen për korupcion, ndërsa i Pandeur është marrë dhe ndërtuesi Fatmir Bekteshi, shtitasin Xhimi Begaj dhe Andja Pustina. Veç 5 personave në akuzë nga SPAK janë edhe 3 shoqëri, konkretisht shoqëria Pustina SHPK, shoqëria e ndërtimit Kontakt dhe Homeplan SHPK. Dosja e ndarë në dërishnë 33 fashikuj me mbi 500 vaqe e SPAK do të shqyrtohet nga gjyqtarja Davidi, e cila brenda 10 ditëve do duhet që të thrasë seancën paraprake. Në këtë seancë përcaktohet nëse dosja do të kalojë për gjykim apo do të kthehet SPAK. Nuk pritet që dosja të kalojë me procedurën e gjykimit të shkurtuar, pasi avokatët e Berishës dhe të tjerëve kanë akuzuar SPAK-un se nuk kanë përfshirë në dosje prova me vlerë për hetimin, që sipas tyre provojnë se nuk kanë nevojë për vepra penale. Si Berisha ashtu dhe avokatët e tjerë konsiderojnë të gjithë procesin motivuar politikisht për goditur opozitën. Vetëm 4 deputetë do të paguajnë për dëmin e shkaktuar nga djegja e karrikeve ndonse të dënuar për incidente në seancën e parë parlamentare të këtij sezioni, janë 24 deputetë opozitës. Ndonse të dënuar për incidente në seancën e parë parlamentare të këtij sesioni janë 24 deputetë opozitës, gjatë së cilës i vun flaga në karrikeve të kuvendit. Për këtë dëm do të paguajnë vetëm 4 prej tyre. Konkretisht për të paguar dëmin shkaktuar kuvendit me djegjen e karrikeve janë Gazmend Bardi, Lamur Noka, Bledion Albati dhe Elda Oti. 4 deputetë në fjalë do të paguajnë rreth 765.000 lekë, teksa ku Gazmend Bardi do të dëshmërblej kuvendin me 210.000 lekë të reja, me nga 287.000 Lamur Noka e Bledion Albati, ndërsa 180.000 do të duhet të paguajë deputetja Elda Oti, e cila kishte në çantën e saj shishe me lëndë djegëse. Deputetët kanë afat për zhdëmtimin deri në datën 20 nëntor, por nëse nuk do të shkryen dëmi voluntarisht, atyre do t'i mbahet shumë nga rroga. Në seancën e 30 shtatorit u dëgjuan dhe dëmtuan 30 karrike. Tapeti ceremonial në hyrjet e sallës së seancave plenare dhe stema e Republikës brenda në sallën e seancave. E gjithë kjo erdhi pas dënimit me një vit burg të deputetit Ervin Saliani, i cili akuzohet për kallëzim të rem. Sipas opozitës, vendimi është politik për dëmtuar opozitën. Ato që e konsideron si aksioni mosbindje civile, deputetët e opozitës nxorin jashtë kuvendit karriket e tyre dhe i dëgjojnë si shenjë revolte. Gjatë një operacioni, policia e shtetit ka zbuluar një rrjet të sofistikuar kontraband me produktin botoks në Tiranë. Policia e shtetit ka zbuluar një rrjet të sofistikuar kontrabande me produktin botulinium toksin botox në Tiranë gjatë një operacioni të gjerë të goduar. Botulinium toksin, në kuadër të këtij hetimi të thelluar, janë kryer kontrole në 30 klinika estetike ku zbuluan medikamente botoxe të palicencuara, të cilat po përdoren në mënyrë të kundërlishme me pacientët pa u deklaruar në organet tatimore. Ky rrjet i kontrabandës përfshinte furnizimin dhe shpërndarjen e këtij produkti të ndaluar nga një administrator kryesor me iniciale MK, i cili është arrestuar në flagrancë për rolin e tij si kontrabandist dhe furnizues për këto klinika. Gjithashtu administratorët e klinikave GM dhe DSH janë arrestuar për përdorim të këtyre medikamenteve dhe shërbimin e tyre, duke vënë rrezik serioz shëndetin e pacientëve të tyre dhe duke fshehur të ardhurat nga injektimi i produktit. Ndërkohë, për 5 administratorë të tjerë klinikash, AT, JB, JZ, LC, KB dhe ESH, është nisur procedimi penal në gjendje të lirë, ndërsa 3 të tjerë, SF, KB dhe AF, janë shpallur në kërkim dhe po punohet për kapjen e tyre. Ka mbërritur në portin e Shëngjinit tania e libra e marinës italiane, e cila ka sill grupin e parë të emigrantëve në qendrat e ngritura në Shqipëri për t'u nënshtruar procedurave të përshpejtuara kufitare. Ka mbërritur në portin e Shëngjinit tania e libra e marinës italiane, e cila ka sill grupin e parë të emigrantëve në qendrat e ngritura në Shqipëri për t'u nënshtruar procedurave të përshpejtuara kufitare. Kontingjenti i parë i emigrantëve që Italia nisi drejt Shëngjinit është i përbërë nga 16 persona, janë të gjithë meshkuj me origjinë nga Egjipti dhe Bangladeshi. Ata do vendosen në qendrën e gjallërit, ku është ngritur edhe një ambient para burgimit dhe është caktuar kontingjenti oficerësh dhe policës italian për ruajtjen, kujdesin dhe procedurat. E gjithë procedurat, duke filluar nga aplikimi për azil, duhet të përfundojë brenda 4 javësh. Ata që kanë të drejtë do të transferohen në Itali, ata që nuk janë do të riadësohen. Policia e shtetit bëri me dije se janë marrë të gjitha masat për sigurinë dhe zbatimin e procedurave të përshpejtuara kufitare. Më datën 6 nëntor të vitit kaluar, mes Shqipërisë dhe Italisë, u nënshkrua protokolli bashkëpunimi për furnizimin e bashkëpunimit për çështjet e emigracionit. Protokolli u nënshkrua nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe ministra Italis, Giorgia Meloni, dhe ratifikua nga kuvendi Shqipërisë më 22 shkurt të këtij viti. Qeveria ka bërë disa ndryshime sa i takon procedurës e evidentimit të ndërtimeve pa leje në vend me qëllim lehtësimin e procesit të legalizimeve.
Qeveria ka bërë disa ndryshime sa i takon procedurës e evidentimit të ndërtimeve pa leje në vend, me qëllim lehtësimin e procesit e legalizimeve, sipas vendimit të publikuar në fletoren zyrtare, i cili tashmë ka hyrë në fuqi për përcaktim të dokumentacionit dhe rregullave të hollësishme të evidentimit të ndërtimeve pa leje. Thuhet se për kryen e procedurave të përcaktuara në vendim, Agjencia Shtetërore Kadastrës mund të veprojë ndërmjet stafit të njësisëve të qeverisje vendore në kuadër të një marrëveshje të nënshkruar sipas ligjit ose mund të kontraktojë subjekte private të licencuara në fushat përkatëse. Në përputhje me legjislacionin në fuqi për prokurorin publik, deri më tani ky proces kryhej vetëm përmes subjekteve private të licencuara në fushat përkatëse. Konkretisht bëhet fjalë për procesin evidentimit në terren të gjendjes ndërtimore, i cili përfshin përditësimin e gjendjes ndërtimore dhe hartimin e skicës fushore për ndërtim së bashku me parcelën ndërtimore, plotësimin e gjitha elementeve të aktit të evidentimit, përfshirë dhe funksionin për çdo ndërtim pa leje, hartimin e genplanit dhe planimetrisë sipas gjendjes së përditësuar për çdo ndërtim pa leje, krijimin e hartës së bllokut kadastral me gjendje ndërtimore të përditësuar në format elektronik dhe në hard copy, plotësimin e bazës të dhënave të ndërtimeve pa leje dhe informacionin e përfituar nga përditësimi në terren i gjendjes ndërtimore. Dhe vetëm pasi të ketë kryer procedurat administrative të mësipërme, Drejtoria Vendore ASHK-s vijon me procesin e legalizimit të ndërtimit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti është shprehur shumë i lumtur për arritjen e Shqipërisë për hapjen zyrtarisht të kapitullit të parë të negociatave për ndërsimin e Bashkimin Evropian. Furti gëzuar është për kryeministri i Kosovës Albin Kurti për arritjen e Shqipërisë me qyke fundit të martën e 15 tetori zyrtarisht ka hapur kapitullin e parë të negociatave për ndërsimin e Bashkimin Evropian. Nga 15 tetori, sipas Kurtit, Shqipëria ka filluar një kapitull të ri vendimtar në integrimin e saj në Bashkimin Evropian. I gëzojmë forca e arritjes së Shqipërisë, urime popullit dhe qeverisë shqiptare. U dëshiron rrugëtim pa pengesa e progres të bazuar në meritokraci dhe përmbushje të reformave, për të cilave së pari përfitojnë qytetarët e vendit, ka shkruar ai në platformën sociale Facebook. A i ndër tjera ka potencuar si integrimi në BE si Kosova dhe shtu edhe Shqipëria ka qëllime të përbashkëta, jo vetëm si ca kanë të arsime për edhe si vlerë e shoqërive tona demokratike, mirëqenie e përshtetarët tanë dhe orientimi dy shteteve tona. Nga ky rrugëtim që Shqipëria bën sot pa dyshim që do të përfitoj dhe Kosova jo në mësime dhe provoja, me cilat i afrohemi edhe më shumë Shqipërisë e Bashkimit Evropian. Shqipëria për këtë arritje e ka përgjigjur dhe presidentin e Kosovës, Jusuf Osmani, nëpërmjet një postimi në platformën sociale X. Hapja e kapitujve të antarësimin në BE sipas Osmanit dhe si o Shqipërin, një hamër prani të ardhme e më të ndritshme dhe më të begat për gjithë qytetarët e saj. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti nënshkroi me homologët e tij një plan të ri veprimi për tregun e përbashkët rajonal të cilin e konsideroi si një nga të arriturat më të mëdha të këtij procesi. Prej kërcënimeve të Gjermanisë me përjashtim nga CEFTA dhe procesi Berlinit, Kosova për një javë mori vendin e saj në samitin më të rëndësishëm rajonal. Kryeministri nënshkroi me homologët e tij për një plan të ri veprimi në tregun e përbashkët rajonal, të cilin e konsideroi si një nga të arriturat më të mëdha të këtij procesi. Kur kishte shkuar për herë të parë për vizitë zyrtare në Gjermani, Albin Kurti kushtëzonte që për të realizuar tregu i përbashkët rajonal, duhet që Serbia t'i pranojë dokumentat e Republikës së Kosovës. Thoshte se nuk mund të kthehemi as para vitit 99. Kryeministrat e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor në shkruan të hënën në samitin e procesit të Berlinit në Gjermani një plan të ri veprimi për tregun e përbashkët rajonal. Marrëveshjen e shkruar në samitin e Sofjes në vitin 2020 në shkruan dhe një marrëveshje që u jep të drejtë studenteve që të studiojnë në institucionet e arsimit të lartë në rajon. Arsimi i lartë dhe pranimi për studime në Ballkan Perëndimor. Kjo marrëveshje e re, mobiliteti synon të arrisë lëvizshmërinë e studenteve dhe të jap atyre të drejtën për të studiuar në institucionet e arsimit të lartë të akredituar në rajon, së bashku me marrëveshjet e lëvizshmërisë të nënshkruara në samitet e procesit të Berlinit në 2022-shin dhe 2023-shin. Kjo marrëveshje do të arrisë më tej mundësitë për lëvizje të lirë në Ballkan Perëndimor. Pjesëmarrësit nënvizuan nevojën për zbatimin e plot dhe hyrjen në fuqi të gjitha marrëveshjeve të mobilitetit të nënshkruara më parë. Ambasadori i Shteteve Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Ovenier, ka thënë se mbështetja e SBA-ve mbetet e fortë në emisionin e NATO-s në Kosovë. Ambasadori i Shteteve Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Ovenier, ka thënë se mbështetja e SBA-ve mbetet e fortë në emisionin e NATO-s në Kosovë, porit në sigurinë e lirisë, lëvizjes dhe mjedisit të sigurt. Përmes një shkrimi në fletoren sociale X, ai njoftoi se ka marrë pjesë në ceremoninë e ndërimit të komandës së KFOR-it. Ishte e privilegjshme të merrja pjesë në ceremoninë e ndërimit të komandës së KFOR-it, vlerësim të thellë për udhëheqjen dhe shërbimin e ulët, azit dhe mirësjelljen e ngrohtë për
Barduani, ndërsa merr komandën e këtij misioni kritik, Shtetet e Bashkuara mbeten të palëkundura në mbështetjen e tyre për misionin e NATO-s. Shkojmë më tej hopin një herë. Ditë më parë kryeministri i Kosovës Albin Kurti njoftoi se Serbia ka provokuar sërish duke lëvizur trupat e saj rreth 50 metra afër vijës kufitare me Kosovën, më saktësisht afër komunës së Kamenicës. Duke shpërndarë disa fotografi në Facebook, Kurti ka thënë se trupat ushtarake serbe janë larguar pasi kanë vërejtur se autoritetet e Kosovës i kanë incizuar veprimet e tyre. Qeveria e Republikës së Kosovës u ka bërë investime të paprecedenta në ngritjen e përmirësimin e kapacitetëve dhe strukturave të inteligjencës, sigurisë dhe mbrojtjes, të cilat janë të gatshme për të parandaluar çdo kërcënim ndaj integritetit territorial dhe suverenitetit të shtetit tonë. E për këtë ngjarje dhe provokim të palës serbe në një prononcim foli dhe eksperti i sigurisë Bedri Elezi. Si fillim ai tha se informacioni i Kurtit për lëvizjen e ushtrisë serbe afër kufirit me Kosovën është shqetësuese. Elezi kërkoi nga kryeministri që në rast se ka informacione të sakta ta mbledh urgjent Këshillin e Sigurisë dhe të koordinohet me NATO-n. Deklarata e kryeministrit të Republikës së Kosovës dhe publikimi fotografive ku shihen pjesëtarët e ushtrisë serbisë afër kufirit me Republikën e Kosovës është vërtet informacion shqetësues, por ne nuk jemi të kënaqur vetëm me këtë mënyrë të trajtimit të çështjes, vetëm me komunikim të publikut. Bashkimi Evropian ka miratuar sanksionet të reja kundër disa linjave aerore dhe zyrtarëve të lartë iranian duke përfshirë zëvendës ministrin e mbrojtjes për ndihmën e Rusisë me raketa balistike në luftën kundër Ukrainës. Në një vendim të rëndësishëm, Bashkimi Evropian ka miratuar sanksionet të reja kundër disa linjave aerore dhe zyrtarëve të lartë iranian, duke përfshirë zëvendës ministrin e mbrojtjes për ndihmën e Rusisë me raketa balistike në luftë kundër Ukrainës. Ministrat e jashtëm në takimin e Luksemburg miratuan gjithsej 14 emra të rinj, përfshirë 7 individ dhe 7 entitete, ndër të cilat janë 3 linja aerore iraniane. Sanksionet gjithashtu prekin kompanitë përfshirë në transferimin e droneve dhe komponenteve të teknologjisë ushtarake për Rusinë, si dhe ato që prodhojnë karburant për raketa. Zëvendës ministri i mbrojtjes iranian, Seyyed Hamzeh, dhe disa zyrtarë të tjerë të lartë nga korpusi i Gardës Revolucionare Islamike janë në mes e sanksionuarve. Ursula von der Leyen, president e Komisionit Evropian, theksoi nevojën për të ndërmarrë masa më të ashpra kundër Iranit, duke thënë: "Duhet bërë më shumë." Kreu i Shërbimit Federal të Inteligjencës Gjermane Bruno Kahl ka prelemruar për një sulm të mundshëm të Rusisë ndaj NATO-s deri në fund të dekadës, duke ngritur shqetësime për një konflikt të drejtpërdrejtë ushtarak. Kreu i Shërbimit Federal të Inteligjencës Gjermane Bruno Kahl ka prelemruar për një sulm të mundshëm të Rusisë ndaj NATO-s deri në fund të dekadës, duke ngritur shqetësime për një konflikt të drejtpërdrejtë ushtarak. Gjatë seancës vjetore të Komisionit të Kontrollit të Bundestagut në Berlin, Kahl tha se ne duam apo jo, jemi në një konflikt të drejtpërdrejtë me Rusinë. Sipas tij, presidenti rus Vladimir Putin ka caktuar NATO-n si armikun e tij kryesor dhe përplasje ushtarake është gjithnjë e mundshme. Zyrtarë të tjerë gjermanë përfshirë Thomas Heldweng dhe Martina Rosberg gjithashtu prelemruan për rritjen e aktivitetit të spionazhit dhe sabotimit nga shërbimet e inteligjencës ruse, të cilët kanë arritur nivele shqetësuese. Megjithatë, Moskva e mohoi këto deklarata përmes zëdhënësit Dimitri Peskov, duke theksuar se Rusia nuk ka zhvendosur infrastrukturën ushtarake në vendet e NATO-s dhe të gjitha pretendimet janë të pabazat e palogjikshme. Sulmet ruse ndaj objektivave civile në Ukrainë vazhdojnë të shkaktojnë viktima. Në qytetin Jugor të Mykolavi, një grua humbi jetën dhe të paktën 23 persona të tjerë u plagosën nga një sulm që goditi ndërtesa banimi, dyqane dhe restorante. Sulmet ruse ndaj objektivave civile në Ukrainë vazhdojnë të shkaktojnë viktima. Në qytetin Jugor të Mykolaiv, një grua humbi jetën dhe të paktën 23 persona të tjerë u plagosën nga një sulm që goditi ndërtesa banimi, dyqane dhe restorante. Zjarre të shumta shpërthyen në disa zona si pasojë e bombardimeve. Forcat ajrore ukrainase raportuan se zbrapsën sulme me 12 dronë rus, ndërkohë që Rusia përdori gjithsej 17 dronë, disa raketa lundrimi S-300, S-400 dhe KH-59 për të goditur qytetet. Në një tjetër sulm tragjik, dy gra të moshuara humbën jetën në rajonin e Khersonit, ndërsa ndodheshin në shtëpinë e tyre gjatë bombardimeve. Ndërkohë, Ukraina i kërkoi zyrtarisht Brazilit të arrestojë presidentin rus Vladimir Putin nëse ai do të marrë pjesë në samitin e G20 që do të mbahet në Rio de Janeiro. Kievi po kërkon që liderët botëror të mbajnë përgjegjësi për veprimet e Rusisë në Ukrainë. Ne me kaq po mbyllim të nderuar të shikues, bashkim sërish në edicionin e radhës.